Peshkopi ortodoks me origjinar bëreshe Alejandro Greco është kthyer në një sensacion në internet pasi u shfaq në një foto me flamurin shqiptar. Në fakt, duket se flamuri kuqezi, sipas diaspora.pikal, e shoqëron kudo klerikun e lartë që është një personalitet dhe aktivist i çështjeve shqiptare. Greco e cilëson veten si kryepeshkopi i Shqiptarisë dhe shihet shpeshherë me simbole shqiptare. Kjo i ka bërë që populariteti i tij të rritet ndjeshëm mes shqiptarëve në Argjentinë, por edhe jashtë kufive të vendit. Së fundmi, ai ka pushtuar vëmendjen për shkak të një postimi në përvjetorin e patriotit Mihail Grameno. Motra e vëllezër shqiptar të dashur, i të gjithë shqiptarët e nderuar që duan të mirë na dheut, të gjithë pa përjashtim, përkujtojmë 90 vjetorin e vdekjes së publicistit, shkrimtarit dhe adhetarit ton të madh, Mihail Ilija Grameno. Lavdi e përjetshme për patriotin dhe heroin e pavdekshëm që la gjurmë historike në të mirë të kombit shqiptar, ka shkruar ai. Greco e ka origjinën nga Kalabria dhe është famulltar në kryeqytetin e Argjentinës, Buenos Aires.